Analisti Skënder Mingjozi, duke komentuar kërcënimin e presidentit të Francës Emmanuel Macron për pëzullimin e vizave ndaj Kosovës, theksoj se deklarata ati ishte shumë rënd për leadership i vendas dhe se qëndrimi presidentit të Francës ishte diskualifikues për Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin. Shumica vëmendje su fokusuat e deklarata Macron lidhur me lapsusin e përkthimit. Nuk ka asnjë lapsus, është një presion i hapur, por pjesa deklaratës që për mua është dhe më rënd, është sepse kërcënimi për vizat është konkret, mjaft i hapur dhe i dhimbshëm për një popullsi që vuan regjimin absurd të vizave për në Evropë. Por nga ana tjetër, ne e dim që masat administrative teknike, siç është kjo në raport me deklaratat politike, vijnë gjithmonë të dytat. Pjesa deklaratës ku Macroni akuzon drejt për drejt presidentin dhe kryeministrin kosovar që të dalin fjalë, është e rëndë që një gjë thonë në anglisht dhe një gjë tjetër e bëjnë në shqip, u shpreh Mingjozi. Sipas tij, Kurti dhe Osmani do të vijnë përpara një zgjedhje, që ose do të pranojnë kursin e perëndimit, ose do të vijojnë të ecin vetëm. Mingjozi tha se qëndrimi i Kurtit gjatë kësaj kohe ka bërë që Kosova të shoh veten, të izoluar jo vetëm nga vendet si Kina dhe Rusia, por edhe nga ata që kanë qëndruar pranë sikurse SBA-ja. Qëndrimi i Albin Kurtit ka prodhuar një Kosovë të izoluar ekonomikisht, por dhe ka humbur kredibilitet, siç Macron e thot, që ka prodhuar një vetmbyllje dhe vetizolim absurd nga ata që janë garantët e Kosovës, që janë të vetmit që mund ta garantojnë ekzistencën e shtetit kosovar. Sjellja e Kurtit ka krijuar jo vetëm macarim dhe zhgënjim për një situatë absurdi, ku Kosova është e vetë një vetëm të izoluar edhe ndaj asaj pjesë të komunitetit ndërkombëtar, më në krye të SBA-s, të cilat jo vetëm që e njohin, por që i kanë ofruar para, ushtar, siguri dhe një njohje graduale ndërkombëtare, theksoi analisti Mingjozi. Mbyllin po ashtu seancën plenare, sikur të jetë pronë tyre, sikur të vënë Chelsea në një kasolle ku ata mbajnë parat. I fikën edhe dritat. Ashtu si edhe kishin paralajmëruar deputetët e grupimit të Sali Berishës dhe Gazmend Bardit kanë shkaktuar kaos këtë të njëjtën në kuvend, duke bërë që nën kryetari Armonela Felaj të njoftojnë mbylljen e seancës vetëm 20 minuta pasi kishin nisur, që në nisje deputetët e opozitës kishin bllokuar karriket e ministrave pasi ishin ulur në to. Sali Berisha, i cili zaptoi foltore në Food Live në rrjetin e tij social Facebook për të komunikuar me qytetarët dhe nga aty kërcënoi dhe majorancën e deputetëve të saj se do t'i nxjerrë jashtë. Bërtisni sa doni, po unë po komunikoj me qytetarët dhe me britmat tuaja, nuk shoni dot kur zërin ton. Pra, kush është kjo? Kushonjër, bërë, kushonjër. Nuk është parlamenti për kurje e Tiranës. Pas disa minutave kaos, ishte deputetja e PD-s Flutur Acka, e cila doli e para në seancë plenare, më pas ishin dhe deputetet e majorancës. Me mbylljen e seancës, administrata e kuvendit fiku dritat për Sali Berisha e deputetet ti, vijuan që të mbajnë fjalime. Sipas Berishës, kjo është dita e parë e revoltës së tyre për të mbrojtur sipas ti parlamentarizmin. Nga majoranca reagoi me ironi deputeti Rion Braci, i cili tha se ata po protestojnë pasi kërkojnë që Partia Socialiste të njohë sekretar Sali Berishën. Po problemi është tani si ta zgjidhim këtë hallin. Domethënë, këta të lulit nuk kanë ardhur, këta të këti një pjesë ka ardhur dhe ka zënë dyert, tani brenda partisë tyre, ja u morën Selin, këtu po përjashtohen tani një nga një, me qëllim që të vazhdoj normalitetin në parlament. Po karriken tuaj e zonë? Jo, mua më ka marrë vetëm kartën. Po pastaj, ata s'du në karriken deputeti, mua me. Po tishe për karriken deputeti, ato i kanë, ata ty janë ullur, ata du në karriken qeveria. Pa pushtet, ata s'eksistojnë, siç nuk eksistojnë. Dy persona janë plagosur këtë të njëjtë me thikë në Korçë. Ngjarja ndodhi rreth orës 10 në lagjë numër 8 në zonën e pazarit. Burime zyrtare nga policia bën me dije se shtetasi me iniciale JM 36 vjeç, banues në Korçë, ka dëmtuar me mjet të mpret shtetasin me iniciale AM 52 vjeç dhe shtetasin VSH 60 vjeç. Në momentin kur ky i fundit ka ndërhyrë për të neutralizuar situatën, të cilët u dërguan për mjekim në spitalin e Korçës ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. 36 vjeçari ka goditur me thikë shitse në një dyqani, ndërkohë që një qytetar ka ndërhyrë për të shuar konfliktin, por është plagosur me thikë në kokë. Nga të dhënat e para dyshohet se autori i ngjarjes vuan nga probleme të shëndetit mendor. 36 vjeçari menjëherë u kap nga shërbimet e policisë dhe aktualisht ndodhet i shoqëruar në ambientin e komisariatit për veprime të mtëshme. Grupi hetimor po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes.
Fabrikat e përpunimit të qumshit vijojnë të rrisin importit të qumshit për produktet e bulmetit pasi prodhimi vendas nuk garanton sasinë e kërkuar. Sipas të dhënave të doganave, importet e qumshit të periudhës janar-shtator ushtuan 27% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, ndërsa sasia e importeve të qumshit pluhur për muajin janar-shtator ul 22% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Për vitin e kaluar, sasia e importeve për qumshin pluhur ra 20% në raport me vitin e 2021, sipas të dhënave të doganave. Një nga përpunuesit e qumshit në vend pohoi se vijon të marrë qumësh nga importi veçanërisht në Itali dhe Ungari, pasi prodhimi vendas nuk arrin dot të garantojë sasinë e kërkuar. Ai shtoi se si shkak i uljes së prodhimit është nga numri i lartë i fermave të vogla që po mbyllen, ndërsa arritja e fermave të mëdha është më e vogël se mbyllja e të veshjve. Kostoja për mbajtjen e kafshëve vijon të mbetet e lartë që nga blerja e lëndëve ushqyese. Pagesat e punëtorëve për tokën që variojnë nga 2000 deri në 3000 lekë dita, ndërsa arritja sërish e çmimit të shitjes së qumshit do të ulte kërkesën. Egjipti ka konfirmuar hapjen e ikalimi për të shkuar në ndihmë palestinezëve në Gaza. Presidenti egjiptian Abdel Fattah al-Sisi dhe presidenti amerikan Joe Biden kanë rënë dakord për furnizimin e ndihmave humanitare për rripjen e Gazës përmes kalimit Rafah në mënyrë të qëndrueshme, tha zëdhënësi i presidencës Ahmed Fahmi në një deklaratë, por nuk specifikoi një datë. Biden kishte njoftuar më parë se Izraeli kishte miratuar hyrjen e ndihmës në rripjen e Gazës sa më shpejt jetë e mundur. Sa ka që ushtre izraelite në një sulm në Gaza vrau Yamil al-Shandi e veje bashkëthemeluesit të Hamasit, Abdel Aziz al-Ransi, dhe gruaja e parë zgjedhur në 2021 në byron politike të organizatës, këtë e bëjnë të ditur burimet lokale. Mëtej, ushtria thos aktualisht po godet objektivat e Hezbollahut në Liban. Televizioni libanez Al Mayadin kishte raportuar se sulmet ajrore kishin në shënjestër dy fshatrat në jug të vendit, Kafr-Shuba dhe Odaise. Kryeministri britanik Rishi Sunak ndodhet në Izrael këtë të njëjtën për takime me kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe presidentin Isaac Herzog, para se të shkojnë në kryeqytet të tjera rajonale, njoftoi zyra udhëheqësit britanik. Sunak do të shprengë ushëllimet e popullit britanik për humbjet e jetëve në Izrael dhe Gaza si rezultati i sulmit të 7 tetorit ndaj Izraelit nga militantë Hamasit që kontrollojnë Gazën. Zyra e kryeministrit tha se zoti Sunak do të paralajmërojë kundër përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit në rajon. Në kohën kur autoritetet kosovare po kërkojnë një qasje më ndryshe dhe një rikonstruktim të procesit dialogut, raportuesi për Serbinë në Parlamentin Evropian Vladimir Bilçi ka theksuar se dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian nuk ka alternativë dhe se palët duhet vazhdojmë me bisedime. Nuk ka plan B, e vetmja rrugë përpara në marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Është dialogu dhe të gjitha alternativat e tjera janë tragjike. Ne duhet të kthehemi dialogu dhe të gjithë duhet të jenë serioze të përkushtuar, por ndryshe do të kemi një pamje shumë të ndryshme, e cila nuk do të pëlqejë asnjërit për nesh tek Bilçik, duke komentuar rrjedhën e tensioneve në raport Kosovë-Serbi. Pasulmi terrorist në banjë të Zvezanit, komunë e banuar me shumicë serbe në veriun e Kosovës, ka potencuar se deri tani nuk është vendosur një lidhje e qartë mes Beogradit zyrtar dhe asaj që ka ndodhur në banjë. Më 24 shtator, prandaj sipas këtij thirrja për vendosjen e sanksioneve serbisë para përfundimit të hetimit, nuk është një rrugë konstruktive përpara BE-s. Është thelësore që ne të dimë të gjitha faktet, ne kemi nevojë për një hetim të qartë dhe besueshëm për atë që ndodhi. Masat kufizuese do të drejtohen rezolut dhe nuk ka asnjë dyshim për këtë. Ndjenja ime dhe grupi tim politik që është që ne të marrim masa kufizuese ndaj Serbisë dhe Beogradit vetëm nëse vendoset një lidhje e qartë mes ngjarjeve në banjë dhe udhëheqjes në Beograd. Malezi do shkojë në drejtimin e gabuar nëse emërohet një qeveri pro-serbe dhe pro-ruse dhe Aleksandar Vučić po bën atë që nuk e bëri gjatë qeverisë Miloševićit dhe është gati të shkaktojë konflikt. Kështu është shprehur Zlatko Vujović, analist politik nga Malezi dhe sipas tij, Podgorica po shkon në konfrontim të drejtpërdrejtë me Perëndimin. Duke folur për situatën në rajon, ai tha se gjërat janë mjaft të parashikueshme për Ballkanin Perëndimor. Kemi liderin e Serbisë Vučićin, i cili tekse nga njëra anë po armatoset në mënyrë dramatike, nga ana tjetër zolëvizje e tij negative po përballet me mirëkuptimin e partnerëve Perëndimor. Ai ka një agjend të qartë për të realizuar atë që dështoi, kur në pushtet kur ishte ministri i informacionit ndërsa Milošević ishte president. Kemi një vend ambicioz, Serbinë, e cila dëshiron të ndikojë në proceset politike në vendet e tjera duke destabilizuar si në Kosovë përmes futjes së njësive paraushtarake. Në Malin e Zi ndonjëherë me shantazh, ndonjëherë me korrupsion. Pushteti dhe partitë politike janë pothuajse në kontrollin nacionalistëve serb dhe kishës ortodokse serbe dhe për shkak të tolerancës së lartë të Perëndimit. Vučić është i gatshëm të provokojë edhe në Malin e Zi një konflikt, komentoi Vujović. Ai gjithashtu ka paralajmëruar se sulmi i Banjskës është një skenar që do të përsëritet dhe gjithashtu se qytetarët e Malit të Zi do të paguajnë një çmim të lartë për të gjithë të këqijat që janë bërë në vitet e fundit. Deputetët e Parlamentit Evropian janë pajtuar për tekstin përfundimtar të rezolutës për marrëdhëniet Kosovë-Serbi, në të cilin përveç dënimit të sulmit terrorist në Banjskë Zveçanit, në veri të Kosovës, do të kërkojnë gjithashtu dhe bashkëpunimin e plot të Serbisë në hetimin e ngjarjes, duke përfshirë ndjekje penale dhe ekstradimin e personave përgjegjës.
Rezoluta do t'i kërkoj Serbis gjithashtu të nxjerr para drejtësisë përgjegjësit e sulmit terrorist që janë aratisur në Serbi, duke u referuar kryesisht ish nën kryetarit të listës serbe, partia më e madhe e serbëve të Kosovës, Milan Radojčić, i cili ka marrë përgjegjësinë për përgatitjen e sulmit të armatosur ndaj policisë së Kosovës. Eurodeputetët gjithashtu apelojnë fuqishëm të dy palët të bëjnë gjithçka që të ulin tensionet dhe të mos ndërmarrin hapa që do të çonin në përkeqësimin e situatës. Kërkojnë që Kosova dhe Serbia të përmbushin propozimet e Bashkimit Evropian për depërshkallëzimin e situatës dhe të kthehen në tryezin e dialogut të ndërmjetësuar nga Unioni. Gjithashtu ata do të votojnë për rezolutën për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë në seancën e dytë plenare të 19 tetorit në Strasburg. Ekziston një konsensus brenda parlamentit që Serbia duhet të ndëshkohet, por vetëm nëse hetimet tregojnë lidhjen e shtetit serb me sulmin terrorist të paramilitarve. Radojčić, i cili ka mbështetjen e presidentit serb Aleksandar Vučić dhe autoriteteve të tjera në Beograd, kërkohet nga qeveria e Kosovës për një numër veprash penale dhe është gjithashtu në listën e zezë të SBA-s dhe Britanisë së Madhe për përfshirje në krimin e organizuar ndërkombëtar. Aleksandar Vučić shet tulla në Pekin, por për serbët, dhe e bën për të 100-ën herë. Ajo që duket si admirim i Vučićit për Vladimir Putinin, në fakt është vetëm një maskim për audiencën në Serbi. Synimi final ky është. Kështu komentoi për median serbe Danas Zdravko Ponoš, lider i partisë Serbia Center. Duke folur për deklarimin e Vučićit nga Pekini se Vladimir Putin është mirë dhe se ai po shpërthen nga vetë besimi, Ponoš u shpreh se Vučić e admiron Putinin për shkak të mënyrës së qeverisjes, por dhe sepse kjo tani duhet për ta theksuar para zgjedhjeve dhe se shfaqja e tij shërben për të shpërqendruar vëmendjen. Sipas Zdravko Ponoš, Aleksandar Vučić po përgatitet për lëvizjen përfundimtare në dorëzim të Kosovës. I ashtu quajtur i fundi Vučićit në historiografin serbe do të marrë emrin dhe vendin që i takon. Pas dështimit të planit terrorist në Banjska, ai u detyrua të ngjeshet në një qoshe, ka çmim për ta tërhequr atë nga cepi, sepse dikush do bëj tregti me të, dhe ajo është njohja e Kosovës, në një mënyrë apo në një tjetër. Nga Vučić tani kërkohet bashkëpunim urgjent dhe pa kushte për sa i përket Kosovës. Kjo mundësi e ardhë për perëndimin nuk do të humbas, prandaj do të kërkohet kthimi listës serbe në arkitekturën e qeverisë së Kurtit. Do të vazhdoj me obligimin e serbëve për të marrë pjesë në zgjedhjet e veriut, pa mbajtur kusht asociacionin, kusht ky që ka startuar. Por problemi është se tani Albin Kurti po dëshiron të aposhtrojë Matej Vučićin, duke e parë të futur deri në mes të Baltës. Deklaroi lideri i partisë Serbia Center. Sipas tij, një tjetër shtrëngesë që do t'i bëhet presidentit serb është që ai ta pranoi Kosovën në organizatat ndërkombëtare dhe urgjentisht, pa njohje formale, sepse as që është e nevojshme të zhbllokohet rruga e Kosovës drejt antarësimit në NATO. Në bisedimet që Vučić ka patur ditë më parë në Beograd, ati është dhëna fat deri më 22 tetor, me mirë kuptimin se sigurisht që do të mendoj për të ardhmen e ti. Nëse është dakord me gjithçka, atëherë Vučić mund t'i bëj zgjedhjet e dhjetorit në Serbi në stilin e ti, dhe nuk do t'i krijojnë ngecje nga ana e perëndimit. Është e pabesueshme se sa lejt ai po e shet Kosovën, si të shiste tulla, popullit të ti dhe aktorve të jashtëm, por tani po vjen fundi. Se përsa koha akoma do t'i shes tulla serbëve, kjo varet nga populli, ndoshta deri në dhjetor, theksoj Zdravko Ponoš. Mbrojtja erore ruse rrëzoi dy raketa S-200 që fluturonin mbi Krimen e pushtuar, pretendoi Ministria Ruse e Mbrojtjes. Me herët gjatë ditës u raportuan dhe shpërthime në Sevastopol, të ndjekura nga një alarm për surmëror. Guvernatori i Sevastopolit, instaluar nga Rusia, më vonë raportoi se Marina Ruse po luftonte kundër një sulmi error pranë Sukara Balka. Ai gjithashtu konfirmoi se një shpërthim ndodhi në Golovka të Sevastopolit, ndërkaq ai tha se ka depo të shumta që ruajnë raketa ruse me armë të tjera. Por që nga vera e vitit 2023 ka pasur sulme gjithnjë më të dëmshme, dhe objektivave ushtarake ruse në gjithë krimin e pushtuar. Ushtria Ukrainës e tha se ishte përgjegjëse për një sulm raketor në gatishull më 7 tetor që goditi një objektiv ushtarak, rezultoi në viktima midis forcave ruse. Kevin nuk e ka komentuar mbi raportet e grevës së 18 tetorit.